Haja mirë, ky veç shkon tu zgjenu. Si ti bëjnë, si ti bëjnë 3 muaj ky veç shkon tu zgjenu. E po mullinin e kam. Edhe ja përzi grun e kallamoq. 10 15 na i prejmi shemë po marr. A i preni? Po, i prejmi veç për veti, domethënë. Veç... Prejmi edhe po sterm, si domethënë po, po sterm për dimën. Kur asnjë vjet nuk e nuk e lë pa prej. Një 7 shtëpi, 10. 7 shtëpi po, kejt, tani tani dalin këto. Jam marrë këtu në shtëpi, u kon një tunel i fill domethënë. Mirë na mirë na me bujqësi, kam dëgjuar domethënë një 25 6 krerë. Ai. Që ky ma i vogli? Po, ky ma i vogli. Po, ky që një 3-4 ditë. Edhe mbijetoi piksojna pa ku një farë problemi. O, këton po po. Ja vlen. Këta... Ja vjen kom pasën problem. Me ujë ja? Dhe të gjysë, natës kur e garava. Uki pësën e morë, s'ke leju. Lopë të mëdha. Ujkin, Ja, e, mbro, e mbrojtën viqin edhe pështoj. Lopë nuk lajnë kurgjo. Interesant. Kjo e rrezikshme u doga, a? Ja, ja, nuk është e rrezikshme. 15, 20, gjysë, 30, i shesa, u këton, kush mvaret se pi konsumatorëve, kush... Përshëndetje për krejt, jena në fshatin kufitar të Gjilanit, në fshatin Muçibab, kufinin e kena qëtu një 500 metra, as një kilometër nashta jo, e këtu kena ardhë në oborrin e Bacit Ramadan, a? Me thonë bac, apo doket vetja plak me thonë bac? Ja, s'jam bushën për më më thonë as bac, po s'prish punë. Veç i bona një 50 gati. 50 gati i bona? Po, po. Qëtu, a, në qëtë ven, a? Në këtë ven. Po. Qysh po jetoni ju këtu? Apo na kallxon pak, a u met kush këtu në këtë malësi? Si, sefti faleminderit për vizita, se me të vërtet bëhen do vizita për gazetarëve, pak si shpeshta. Edhe na, a u kupton çka ku karakterit njerëzor, domethënë nuk e refuzojmë gazetarë se nuk është të thonë me shumë marrë dalmi përmes e, rrjeteve sociale. sociale. Po, sado pak atë që mos t'i kthejmë të mas. Edhe më na kallzu pak për venin. Jena me një fshat bukur, tonë fshati Muçibabë. Një fshat bukur. Po, po një kohë me diell, një kohë shumë e mirë, e përshtatshme. A po na kallzon me çka po mirresh ti, qysh po jeton këtu? Po, na këtu jetojmë pi mas luftës jetojmë me bujqësi. Pi mas luftës me po, bujqësi. E pi para luftës? Para luftës jemi mirë me bujqësi, po ma pak. Domethënë, një ka matria, se jam, po shumë marrë tash. Domethënë kohën pi mas luftës, që kemi kanë shkatërruar pi luftës. S'kemi gjetë kurgja, s'kemi A ka bo shumë dëm lufta këtu? Po, ka bo, ko, po, ka bo. Shkaku i kufinit afër, a? Po, shkaku i kufinit afër, tani këtu janë konët vendosë ushtria. Këtu? Ushtria sërbe, po, janë konët e ke shpia mixhës, këtu, te jemi, u konë shumë marrë këtu në shpi, u konë një tunel, i fill dhe në shpi, tani e kemi mlu, e kemi mshirë. Këtu, në shpi u konë po, po, tunel? Në shpi u konë. Po? Po, sa është një dhomë, u konë, qashtu u konë, dhe më Ku ka nejtë? Ka nejtën, aty baza e ushtrisë. Ushtrisë serbe. Po, ushtrisë serbe. Domethënë, s'kemi gjetu kurgjo ka pas vjedhje, maltretime në njerëz. E ju ku jeni konë atë Na s'jemi konë këtu, jemi konë jemi konë në jashtë. Okej. Edhe te kjo shpia e mixhës këtu, a? Po, po, po. Po, këtu pani, te kjo shpia e mixhës. Fa, familja jote ku thonë po. konë? Janë konë në Kumanovë. Kumanovë, po Kumanova Ka pi vjen që ne? Ka Llajan, këni. Llajan, po, okej. Po, Llajan, i kam vendost. Edhe pi mas luftës, tani kemi vazhdu domethënë me punu, me vyt, diçka, diçka, shë më marrë kush, sha, sha ka pas mundësi. A po moni me vyt, Po, po, Hajde, hecëm po, pak Po, me të vërtet po, është, është mirë, është kënaqësi, domethënë. Jeta është normale. Venin e pasni shumë bukur, po. për mua është hera e parë që po vin në Muçibabë. E unë këtu shumë marr mirë mirë me bujqësi, kam dëgjuar domethënë një 25 krerë. 25 po, krerë. I ki këtu a i ke lëshua? Jo, i lëshova, i lëshova pak ma herët, se ju qes me hangër i përgatit domethënë. A pi lëshon zakonisht, a? Deri ora 10 i maj mrena domethënë. Ju qes me hangër tani, tani ndërkohë i lëshoj, se koha mirë. Ati edhe me dash me majt mrena, S'ma. Se, ka, se kanë qefin, po. Se kanë qefin. Po, himi pra një shtallë. Hajde, himi e këshim një shtallë. Do vjeta i kam që të tri, tani shkojmë. Masi, masi po keni qef rreth bujqësisë. U bo. Patin po vësh do gjona. Këto i ki të vjeta, a? Po, shkojmë tani kqyrmi edhe nuk është as sa dritë këtu pani, po Perfekt, perfekt. Që këtu pi man lopta, këtu e ki si... Ja, ja, ja. Ja, këtu, këtu do herë i kom pasën delet. A, dele, po. Që këtu i ki vjetat, a? Po. A, va. Ten, tri, ka dy javë, tri, që kanë dalë, man, tri, tri, tri javë që të poshtë. Tri javë të poshtë, po. pesë i ki, a? Po, po, këtu pesë. Që, cili që ky ma i vogli po më doket, që ky i pari, a? Po, ja, qaj, qaj atje është ma i vogli. Qaj, a? Po, aj atje ma i vogli, po, që mund mi, mund mi edhe me qenë konë. Ajde, op, që ky sa i ka, që ky? Po këta i kanë ka dy javë, diçka tri valla, tri kanë bon tash. Tri. Po, tri javë i kanë bon. Këta janë kejt po. mashja femna, ja, përzime. Femna, jena ajo është mashkull. Dhe qaj i mrami, po. a? E që ky? Po, ky sa i ka bo ky? Po, ky ka një dy javë do. Dy javë, a? Po, po rritën shumë shpejt rritën këta. Edhe që... Është, është qef që të marrë të këshysh edhe një shumë, shumë mirë me ta. Allaj po, a, qare, qare. Aj. Që kjo ma i vogli? Po, kjo ma i vogli. Edhe mashko? Po, kjo që një 3-4 ditë. Që 3-4 ditë, a? A po pen heq? Po, mirë shumë. A pju len heq juve? Au. Po se një thitë, deri sa të, deri sa të bëhen domthon këta ë dy muaj, nuk mujnë mi, nuk mujnë mi thithë. A jo, a? Ja, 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 nuk mujnë, nuk ka shans. Mas dy muaj tani thithin këta. As, as, as një çerek e thithin domthon. S'mujnë, s'mujnë mi thithën. Po janë shumë të mirë. A ke, a pa telashe me lind? Ja, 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 zakonisht lindin shumë mirë. Domethënë i kam, se janë, këto nuk janë me, me janë janë me bik. Me bik? Po, me bik. A ki bikin tënd, a? Po, temin, po. Edhe, domethënë, qështu e kalëm të këtu, se kjo është e improvizume, kjo shtallë është e improvizume. Okej. Nuk ka shtallë që më të marrë moderne. Se shtalla moderne duhet me konë shumë ma nalt. A je tu kuptu? Po, po. E këtu pak është e ulët. Po. Se kjo që ku ka luajt që më marrë se mjeshtri kur ma ka ndërtu mjeshtri këta, domethënë nuk ka shkue, nuk ka shku mënyrën më të mirën, po ka ikë te poshtë. Domethënë vend me shku ma nalt. Po. A di që ka pas mundësi se kjo 2 metra 40 i ka përpjetë. Po. E nalt Jo, çka ma, ki? ma shumë se 2 metra 40 i ka përpjetë. Amo ka, kjo u kondosh në mjaqitën cërklazhën nalt. A u kupton pa marrë parasysh a me druna me shka në resh një cërklazh nalt. Domethënë kish metën kish metën hapësira nalt. Amo ka shku shumë poshtë. Domethënë ka A e ka ki, ulë a poshtë. ki nalt naj Po, sen? i la 500 duj nalt. Sa. Domethënë është plotësisht kjo është e rrezikume, është e rrezikume te kafsht. Se shemë të marrë në qëta, në qëta, në qëta druna, rast që diçka shemë të marrë, kjo mund me pas ndonjë farë pengese, mund më thy apo diçka edhe mi t'i zonë gjanë këto. Është shumë, nuk është, nuk është diçka shemë të marrë se kjo është, është rrezik shumë për gjanë. A mo mirë, e fort po doket. Po e fort doket se unë 500 deri në 600 duj i zë nalt, shtallë, Po. domthon tavani, domthon ai them tavan. Po, tavan. Po, e kjo ka pas nevojë që më marr më kon shtalla ma madhe, edhe domthon për mua kon shumë një lehtësim. Ama na shkaku që nuk i kemi nuk i kemi tokët për mi për mi vjetin, i kemi për mi ba blokin asi, edhe më ka thonë që nuk muni, a di me me apliku. Ah, Edhe s'kum nuk- apliku nuk se muni me apliku Po, për po, për shtall po, për shtall. pi shtetit, Se- Po edhe pi shtetit. Se rast se shemë marrë i kishmi pasën tokët për mi veti. Na unë i pari kum pasën drejt shemë A alo si keni qit për mi veti? Jo, hala, ja, jem jem procedurë. Të këshyrë mi Po, qit, po, ata të është këshyrë mi kalla qit. blak, Po, shka në qoftë që se aty shtek. shem- Po dhe, që aty është problemi. Tash ma, ma problem u bo me qit tokët për mi veti. Po, tash ma A, se po problem. duhet keq që ma mi morë, mi promu, mi thirrë, mi asi dokumentet. E mi thirr Për- hallat po, e kejt, po, motrat pa marrë e parasysh, bijat po, e Po, e është pak problem. E këto është më marr, unë i këshyri, edhe mbijetoj piksojna pa ku një farë problemi. Do më mbijetoj një mbijetesë normale, ja ku me di sa. A u kupton po po. Ja vlen. Këta Ja vlen është nërsi. këta për sa, këta api, Këta këta i marr Që po, i marr po për mi të- shit, a? Po, po të them drejtën, këta në vjesht, në vjesht, këta arritin, arritin shumë, domthon të parë, po në varet qysh e këshyr, po nëse i këshyr mirë, deri 1200-300 euro shet një. Në vjesht, ka Në shtatori. a? vjesht na shet 1300, 1400, po makina 1500 euro. A kupton varet se qysh Qa qysh i qysh pël, qy, po, qysh i pëlqen këtij, po. Qysh i pëlqen Po. këtij, a? Haja, nëse i pëlqen haja mirë, ky veç shkon tu zgjenu. Si ti bëjnë, si ti bëjnë 3 muaj, ky veç shkon tu zgjenu. A po den ti, a jav ke mësuat Po, qysh, po. cincin? Po. Po, shumë mirë. Shka pju bën që po Po jo hanë qes, mirë? jo qes unë zakonisht, jo qes mill kallamoq, ja përzi me gron, ja bluj, e po mullinin e kam, edhe ja përzi gron e kallamoq, edhe ju qes domthon me mëngjes qona në mëngjes, ju jap ujë domthon sa ujë, këtu se kam mrena në stall. Ja u Jap bje me ujë, Po, kof. po me kofe, jap tre tre në ditë, katër herë javë ti ujë domthon. Sa herë të vi këtu, shemë marr gjithmonë i luti me ujë, që aty mos me pas problem, ta, Po. se këta janë lidh, ta. Këta shemë marr ti qysh i ushqen. Po. Ti nëse nuk je i gatshëm shemë marr me i ushqye, kë veç Ky diell ky s'ka çka bën, a me pas ujin te kryt ky pe vend sa i duhet. Po. A kupton që ajo problemi, se ti kur nuk mundesh me ditën se kur do ky ujë. Është pak problem. Për sh- për shkak shtallës, domthon problemi më i madh është te shtalla. Okej, në rregull, a? Shku... Kur, kur, dhe edhe sa kohë i mon këta lidh qështu? Këta? Po, kur bon për Jo, me dalë unë me unë kullot këta, këta? unë këta çta i lëshoj, çta i lëshoj çatër ka në kanë maj çatër. Po, a? Ka maj, bon këta për me maj, dalë. Po, i lëshoj këta. I lëshoj me nanët e veta, këta pinë tamël sa dojnë, shemë marrë dhe hanë sa dojnë, kulloshta në rishën, këta i lëshoj. Po, tani sha, sha kam i rujt, domthon, i shni, i moj një 3 muaj, 4 muaj jashtë, domthon apet i shni mrena një 2-3 muaj ditë i moj tani mrena. Nëse çata që i kam mi, mi hek, mi shitën. Çata që si shes, po i kam ata tjerët. Ku i Po ki? shkojmë ata? atje i fokusojmë. Hajde po shkojmë Po, kështu. ata janë Këtu i ki këtu i lidh lopt, a? Po, lop lidhen. Hajde. Këtu sh- edhe edhe poshtë e kam shtallën e improvizume që më në këtu nërë. Edhe këtu e ki, a? Po, kam edhe këtu një shtallë, ama janë shtalla të improvizume domethënë. Të improvizu. Vetë çaj kam drejtën. Ani, meri ke improvizu, vallai. Po, kjo kjo ka me kjo ka me dele. Këtu i kam pas 250 sopa dele kam pas. Dele i ke pasë, pse i heke delet? Po, ma pak ma vështirësi për shkak të M- Me lop ma let, a? po, me lop, me lop ma lehtë, ka mundësi veç ta më shlirë. Po. Që edhe kjo është më marrë, është edhe ti lidhi. Ti lidhi domethënë është një shtallë që asi. Këto a kina i sen? Ja, këtu këtu i lidhi 7 frymë, domethënë 7 frymë se ka vend, domethënë se cilia ka kanë 1 metër e diçka ka. E, okej, edhe E ka këto vend. mine pas. Po, ama që unë këto vetë i kom ndërtu janë të improvizume. Këtu normal normal më ka një shtallë e mirë që është moderne, domethënë është shumë ma lehtë. A Me u me me mbjetu. Po, është ma lehtë se ti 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 ki e ki e ti, se tani ma të lirë, është ma shkon i këshyr ma lehtë asi. Nuk mundohesh me shkuar ta e shtalla te kjo, a je të kuptu. Po shkon fokusohesh vetëm vetëm në një vend. Sa pula i ki? Ksh- Këshëri knajsi, sa knajsi i ki? Ja kom pasur shumë, po i kom prej gjatë dimnit, na i kemi 10 15 na i prejmi shembull po marr. A i preni? Po, a? i prejmi veç për veti, domethënë. Veç për vetë. qef, Sa i po. keni hangër Po këtë tash i dimër? kom lënë dy. Po valla një një 10 po. 10 i ke hangër Po, këtë po. dimër, a bravo, po mos Po, ja po, ja. prish vetës. Jo, me të vërtetë na prejmi edhe prejmi edhe posterm, si thonë, posterm për dimën. Kur asnjë vjet nuk e nuk e lën pa prej. Në asnjë vjet nuk e lën Ja, pa ja, prej, ja, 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 bravo. ja, të s'm shkon hoq kas një vjet hiç. Ja, rregullisht, rregullisht prej domethënë për dimën. Aty mos i jetoj këtu, kom qef edhe më kon edhe haja pak. Qashtu dhuj Ma unë po normale. rri se po rri këtu bile Po, ja, mirë është. bile ti qepoj mirë. Mirë, nuk ka, nuk ka A keq. ka met kush naj ko- këtu? Po ka këtu, ka be një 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 7 shtëpi dhe. Shtatë shtëpi kejt, Tani a? tani dalin këtu për eh, kanë maruar edhe vikendica ose gjenur rrjethi që janë ma pak ma ma shumë. Po ka vikendica, ka si dalin, dalin njerëz, verës dalin më shumë, dimnit do ma problem. Po. Pse ma nuk ma nuk dalin, këtu gjendja që që vjen ju doket unë pak ma vështirësume. Ama për na që jemi mësu, nuk ka shumë interesant se këtu për 10 minuta po shkon në në Gilan. Po, 10 15 minuta po, shemba, dhe. mos më gutën 15 minuta ti. 15 minuta. Je, Nuk je ka në Gilan. larg. Jo, jo, nuk ka, nuk ka larg. Do mund ti pi qytetit së ndel, shemba pi nga me dal, shemba me ardhën deri në Çanaqesh me ti bën mas pak ti pikulorën si bën 20 minuta. Po, a pi këtu i A, deri në a pi Gilan. këtu muaj ti shemba 15 minuta ti je në Gilan. Aty në cilin duhesh vend shemba në Çanaqesh, për te në Çanaqesh me aty pa ka qendra shemba marr e qytetit je për për 15 minuta, 20 minuta, mas shumti je aty. A kupton nuk është nuk është larg, që më Këtu- thon valla. Çatje i po çdo kem? Që ky Po, djali migjës tu. Po, ky djali miqës tu. Do ku ishin që ne do kushore, çknejna. Hajde, vazhdojmë që knej pak. Po. Tani ka maruar do vikendica të mira i ka maruar që knejna, janë shumë shumë të mira. Po, a? Po, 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 kanë rregull. Qenin? Çfarë e ki këto? Ha? Çfarë është? A, kjo ka ngall. Kangall, a? A më e moj ma shumë lidh? I rrezikshëm? Po, se ka shku me gjon, po diçka pak nuk o të më shku me gjon, është i ri. Po, nuk o të shku. Sa i ka? Po, i ka ka një 15 muaj. 15 muaj, a? Ko ka lodh. Jo, jo. Sot unë nu. Ale bojmë një tërheqje taktike. Unë ja lidh edhe në krysë pe hek pi. Të hega, bishku ka valla. I shtrejt? Po, mirë, kjo për ë, për për gjon ku ti shoj gjon shema po marr, këto për egërsina harroje, domthon që i hin këto diçka më na. Po thua, Më atë Ja, s'ka shans, s'ka s'ka shans me hi këto pani. a po ka i qeq? Po ka, ka që kanë bo, kanë bo zullum do herë se jo, tash Tash unë s'po për vete bojnë si ma vjet- si zullum, vjet a? S'ka bo vakia kur gjo. Shema me qenë se jemi jemi në fillim pranverës, a u kupton? Se dimnit ë, vjet kum pasur problem. Me ujq, a? Po, një, një vjeç më ka. Sën e mur, sën e mur, ju konën, ju konë jashtë i kanë 10 10 e gjys, natës kur e garava. Uki po sën e mur, se se nuk e lejun loptë mëdha. Nuk e lejun Ja, lopët ja, nuk- ujkin, ja a? e mbro, e mbrojtën viqin edhe pështoi. No, i kish bo do gërvishje, e kish bo do. E a pështoj viqi? Po. A i po ti tu, tu e sulmua? Po, që voni mi në rënë edhe e po, amo Lopët ai e ai mbrojtën ike më viqin, a? loptë, loptë e mbrojtën, po. Lopë nuk lojnë kurrgjë. Interesant, a? Ja, e mbrojnë, e mbrojnë. Faktikisht e mbrojnë gjithmonë lopa e mbron viqin e vet. Edhe përgjithësi këtë lopë tani Erdhëm i gjetëm lopë, po desh me ardhë me kerr se me hec s'po na i don. Apo s'kan ardhë larg? Me të parën i gjetëm, a? Ja, ja, shumë shumë mirë, shumë marrë. Se i kom çu do vjeta si sefta, u kupton janë tri. Okej. Edhe i kom shu- i kom shu sefte. Që do më këtu janë lopë, kafshët e mia çka. Qëto, a? Po, kujdes na për to. Që sa i ki këto? Po, e gjatë verës, gjatë verës më bon të 33 copa, e të kuptua, mo, unë zakonisht i heki i lo ma pak. Ma pak dimnit. I heki ti 10-15 copa i heki qera ti, s'ka më i kqyr domthon gjatë dimnit ma pak i kqyr. Domthon sa është ma pro- është ma problem. Këtu, Cil, këtu janë shtu shembull të marrë që që tash e dy javë. tri po, javë. qëto janë shtu, a? Që Kjo 3 javë që tash u shtu, Po. që 3 javë, mundi mi fokusu, shembull marrë që 3 javë u shtu. Po, që qajo është hazër mu shtu atje. Po, edhe ajo atje që si e si e bardh, kjo është. Që kjo, E që me ta- qëto, me qëto brinat? Kjo, ajo, kjo, kjo shtu ose një Kjo e rrezikshme u një doga, a? Ja, ja, nuk është e rrezikshme. Po doket. Janë shumë të urta, shumë të urta janë. Cila, cila është me zoja? Po, për ma zoja, për me heca, Për a kjo cilës hajrin ja shemat shumti? janë janë be këto këto të larmët janë më të mira shumë. Qëto të larmët, Po, a? Ajo, ajo që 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 kjo që tu, që kjo këtu, shumë të marr, edhe që kjo që kjo racë është e mirë, ajo atje, Okej. po, ajo del sefte, domethënë këto janë shumë shumë racë e mirë është. Racë shumë të marr për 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 qumsht. Që ky ku ka i mirë, Po, që për ky. qumsht kvalitet se kështu për të heshme, nuk është të thonë veç që veç atë heshme, po edhe të heshme janë. Qysh po funksionon ti, apo funksionon me mish, a me qumsht? Po unë me të dyja që. Me të dyja. Po, po unë i dore për veti, domethënë i shes, shes qumsht e marr, qumsht, gjizë. Po shet qumsht, Po, a? po, po. Ama qysh pe shet qumshtin, a pe shet kështu me shumica? Po i shes ka 10 kg, 15, 20 gjizë, se më 30 i shes, a u kupton kush varet se pi konsumatorëve, kush e, Okej. kush Tha- të mlyp që më është i interesuar, unë e përgatiti, që Thash- më marr edhe edhe jap çaj. A mos po kam problem për treg nuk kam problem, nuk dal në treg kohë. Në momentin që ndroj këtu. Për një kohë tani dikur ta shohim, se po ma ke dhënë do se çka ku djalit, a kupton djali po da edhe kurs me shku në kurs. Aty zakonisht më thot, babi unë po du me shku në kurs. Se është në klasën e 4. Mëson mirë, ka matematika është mirë shumë. Bravo. Po, shkon në i shkollë në i Gilan, shkon- a? Po, i shkon shkolla mirë shumë. E kam qef edhe unë me qu më në shkollë Po mre, ti në shkollë që në me shkollë pas. çoje. Po. E për atë shkak nuk mundesh e më marr me bë një jetesë këtu. Si ki çare është më marr pa pa i pikë të mujtë. Çka ku i fëmijës? Se këto shkollë shkollë nuk ka. Po, shkolla shkollën e kam mshel këtu. Edhe të mshem në shkollë nuk jemi edhe për atë shkak do të patjetër me shkollë. Na të falenderojmë shumë që na bone muhabet, e na prite, Faleminderit e e për juve, shihemi ishte për të mirë kënaqësi. inshallah. Amin inshallah. Faleminderit e për juve. Faleminderit shumë.